Ndërsa grevistët mbyllin ditën e 25 të grevës së urisë, një prej figurave më të spikatura në radhët e ish të burgosurve politik, Daud Gumeni prezantoi vuajtjet e ish të përndjekurve në burgje e kampe internimi gjatë komunizmit. Në faqet e librit të tij të titulluar Shënime nga shkolla e partisë, Gumeni ka sjellë të përmbledhur historinë e përsekutimit që pësuan disidentët e regjimit. Vetë autori e lidhi gjithçka me grevën e urisë. Ato gjurmë të peritit që na kanë metur jo vetëm për 50 vjetët e diktaturës, po edhe për këta 22 vjetët e komunizmit të dytë, ose e serisë së dytë të telenovelës me shumë seri me në krye komunistët tanë të vendosur, dua që ato gjurmë të peritit të i shohim të gjithë, ku i kemi, edhe brenda nesh. Dhe dua që ata vëllezërit e mi të vuajtjes, që kanë ditën e 25, dhe këtu më kanë kaluar se unë 24 kam bërë morel grevurie, të shërbejnë si një këmban zgjimi për të parë gjithë njollën e peritit, ndryshkun që kemi në rremat tona. Me një gjuhë satirike, Gumeni, i cili për disa vite ka qenë edhe këshilltar i ish presidentit Mejdani, ka përshkruar në mënyrë brillante torturat në burgjet e komunizmit. Prezantimi i librit është bërë në prani të miqve, politikanëve, gazetarëve dhe analistëve.